është zhvilluar në Korçë etapa e parë e garës në ciklizëm për Kupën e Shqipërisë. Gara u mbajt në distancat 69.2 km për të rinjt dhe 54.6 km për para të rinjt, ndërsa në të morën pjesë 14 ekipe, dy prej të cilave nga Maqedonia e Veriut. Rivaliteti mes ciklistëve nuk mungoi për asnjë moment, por Servet Kastrati i ekipit të Vllaznisë dhe Olsian Velia i Tiranës arritën të preknin të parët finishin në dy kategoritë. Gara shkoi shumë mirë, ishte i terren në malor, arrita të shpuqen malore dhe... Pa shkute ka ardhë në qaf ploq? Në qaf ploq, ka ardhë në fund e qaf ploqës, ishte një shpërthim në fund. Gara shkoj shumë mirë, terreni ishte mjafti mirë, për shkak se unë jam sprintier dhe finish ishte në sprint. Presidenti i Federatës Shqiptare të Ciklizmit, Skënder Anxhaku, bëri thirrje për mbështetje pasi sipas tij ky sport nuk mund të vazhdojë të mbijetojë edhe për shumë kohë. Ciklizmi është një sport që dihet nga të gjithë neve që i bën një reklam shumë të madhe shtetit, sidomos turizmit në mënyrë të shkëlqyer. Por do mbështetje. Duhet patjetër ligji i sportit. Nuk është mundësia që të jetë një ekip ciklizmi që ta mbajë për shembull si duhet. Në cilësinë e duhur, pothuajse i barabart afërsisë si futbolli. Këtë të martë zhvillohen edhe dy etapat e tjera për mbyllëse të Kupës së Shqipërisë.